Cristo. Të ndëruar shikues, ju përshëndesim me drejt për se drejti nga pallati i sportit Kazim Dervishi i Shkodrës, që po luhet super sfida në volleyball për femra në mes Vllaznisë, Vendasë dhe Skënderbeut të Korçës në Safir. E Superliga e volleyballit të femrave, java e dytë. Jemi në setin e parë. Rezultati është 8-13 për skuadrën korçare. Është një ndeshje mjaft interesante dhe shumë rëndësishme, pasi përballen dy skuadra pretendente për titullin kampion. Skënderbeu i Korçës kampion në fuqi, ndërkohë që Vllaznia e Shkodrës e përforcuar këtë sezon sportiv me 3 vëribëriste të huaja, bieloruse dhe ruse, ndërkohë që në drejtim është edhe trajneri shumë i njohur Besnik Lisha, i ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ekipi i Korçar ka fituar sfidën e parë të javës së parë në shtëpi, pra në pallatin e sportit të Korçës, ka mundur 3-0 Tiranën, ndërkohë që Vllaznia është mundur në javën e parë në transfert me Partizanin 3-1. Në shërbim skuadra korçare ka gabuar. I dhuron Vllaznisë pikën në 10, ndaj 14 të Skënderbeut, pra 14-10 kryson skuadra korçare. Vllaznia ruse në shërbim, është me korçaret. Këtë dyja skuadrat kanë përbërë të tyre vëllëbërisë të huja dhe kanë gabuar volebolistët shkodrane. Pika 15 për Skënderbeun. Ilvan Naço për skuadrën korçare në shërbim e kalon në sukses. Kuçi, ashtu ishte edhe Balçiti, tash me Skënderbeu. Riorganizohet Vllaznia dhe shuton fort vëribëristja ruse. Skuadra korçare ka arritur të shënoj pikën e 16 ndaj 10 të Vllaznisë. Kujtojmë që jemi drejt për së drejti nga pallati i sportit Kazim Dervishi i Shkodrës. Ndeshje më të rëndësishme të javës së dytë të Superligës së volejbollit shqiptar. Për femra, Vllaznia Skënderbeu. E ka shënuar në shëtim majtën e saj numër 14. Kryesis, rrugëristja e huaj që luan për skuadrën korçare.
Në shërbim Ilva Naco përsëri për skuadrën korçare. 17-19 për Skënderbeun në këtë set të parë. Shërbim i Nacos. Është dhe Vaznia që organizohet për në përshëzëm të aksion. Nërko që korçaret se nëjnë pike në radhës. Pika 18-18 për Skënderbeun, pushimi kërkuar nga trajneri i Vaznis, Besnike Lisha. Ka të parë që koni skuadrën Kuqë Blu, kote tashmë, ka një parës për ekipin korçar, drejtohet nga trajneri Orlando Koja, djali i të mirë njohur, vërbëjësit të famshëm Ilia Koja, një familje tërë sportive, koqë dhe trajneri Vaznis, Besnik Lisha, është një familje sportive, fitëm që shifti bashkëshortor, Valbona Okçuku Lisha dhe Besnik Lisha janë dy ish vëllëbëris shumë të shuar të Vaznis. Përse i natën e shërbim, të Skënderbeun, Vaznia nuk e shfrytëzon, nuk e përpunon në mirë topin e parë. Skënderbeun në aksion dhe përsëri i korçarët. Vaznia kalon topin dhe ka shënuar me zgjuarësi. Nëmi nëndë Hanna, vërbëjistja pjeveruse. 11 Vaznia, 18 skuadra korçare. Një atmosferë shumë festive këtu në pavatin e sportit. Qasim dërvishit e skuadrës dhe ka gabuar Sara Malaj nga shërbimi. Në shërbim për skuadrën korçare është Paula Gjata, numri 1. E kalon shërbimin me sukses. Organizohet Vaznia. Është më strava korçareve. Nga via 2, pret Vaznia mirë. I sulm të zhë. Po nuk e shumë e qartë. Vaznia ka gabuar skuadra korçare. Është Juki. Vista huaj që muan të skuadra e Skënderbeut. 12-19 rezultati në favor të skuadrës korçare Skënderbeut. Këtë tërpik e ekipit mik nga korça, pika 20 për balë 12 të skuadrës shkodrane, e cila koma nuk ka dalë si duhet në lojën e saj. Vaznia nuk e kap një topin e parë, nuk e përpunon si duhet dhe jep mundësi ekipit të Skënderbeut të riorganizohet në sulme të rrezikshme. Të shme Vaznia që shënon jashtë zakonisht bukur. Numri 15 i Vaznis Ljubov, Rusia Ljubov e cila shotoj mjaftë mirë. Shërbim për Vaznin, 13-20 rezultati për skuadrën korçare. Nikeshat shënojnë për sëri pike në 21 dhe duket që po i drejtojnë fitores e setit parë. Ishte një fillim i mirë i Vaznis, e cila shënoi disa pikë të rrezikshme me mjaft cilësi. Por tashmë iniciativa është për skuadrën korçare që dominon e tëra në fushën e lojës. Ka shënuar Vaznia pikën e 14 në këto momente.
Në rrim të kë vaznia. Së kemi thënë. Edhe me heret vaznia ka në përbërë në saj. Tre voleboliste të huaja. Si asë një herë tjetër, skuadra Kuqe Blu luan me voleboliste të huaja. Të huaja në formacionin e saj. Për qarët. Pikë kanë gabuar një teshat. 15 vaznia, 21. Skenderbeu se bin për vaznin. Paula Gjyshja. Me shumë sukses e kaloi topin. Skodranja Gjyshja. Dhe... Pjetër pikë për vaznin. Zahra ka shenuar për skuadrën Skodranit, tashme pushim i kërkuar nga trajneri i ekipit Koçar Orlando Koja, ku rezultati është në shifrat 16-21 për ekipin Koçar. Ndeshja më e rëndësishme e Superligës së voleybollit shqiptar në mes vllaznisë Vendase dhe Skënderbeut Mysh Safir. Mbetet për të parë se cila prej skuadrave do të bindë më tepër, për të qenë është herët për të thënë, sepse është java dytë, por duhet theksuar. Duhet theksuar që në këtë ndeshje në një farë mënyre ndahen edhe pozicionet. E tre vaznia është reaktivizuar në këtë moment e skuadra Shkodrane, duke të po hynë në lojën e saj. Pika 17 për vaznin, për balë 21 të ekipit Korçar. Vaznia duke të dal nga dal, po i afrohet. Rezultatit e ka ngushtuar në ndeshjen. Paolo Gjyshja, Paolo dhe ka gabua në këtë moment e Gjyshja. Jep mundësi e ekipit Korçar të shënoj pikën e 22 ndaj 17 të vllaznisë. Bloki fuqishëm i ekipit Korçar, të ngul vaznia, është merë Skënderbeu, që shënon, pikën e 22, pikën 23. me 17, kërëson ekipi i Skënderbeu, i cili po, i drejtohet me sa duket fitores e setit parë, po le të presin. E, kjo pikë e sukseshme për vaznin, ngushton shifrat në 18-23. Një sinjal pozitiv për skuadrën Kuqe Blu, që edhe mund ta barazoj rezultatin. Rivalitet në të dyja skuadrat. Skënderbeu në aksion për pikën e parafundit dhe shënon vaznia. Shënon vaznia dhe e ngushton ndeshën. Diferencën e rezultatit në 19-23. Ka rikuperuar shumë vaznia në këto momente. Ka gabuar vaznia një shërbim me Hanan, brigjista gjeveruse Hana. Pika, shërbimi për pikën e fundit për skuadrën Korçare, nëse shënon, fiton setin e parë.
Gabon Skënderbeu, 20 Vaznia, 24 Skënderbeu. Mundësi e Vaznis për të avancuar drejt një rivaliteti më të madh në këtë set. Se jo për të mos e humbur. Një pik i duhet korçarëve, 4 Vaznis për të barazuar dhe 5 për të fituar. Shumë rivalitet në këtë momente. Për këtë pik. Vazhdon loja, topin loj. Jashtë zakonisht bukur. Spektakel në pallatin e sportit ka Skënderbeu. Dhe Vaznia shënon pikën e 21. Pushimi i kërkuar nga Orlando Koja. Jashtë zakonisht bukur. 21 Vaznia, 24 Skënderbeu. Mërin spektakli. Mërin spektakli në këtë set të parë. Kur duke që Skënderbeu do të ishte shumë pranë fitores, është Vaznia e cila është afruar në 3 pikë. Vetëm 3 pikë. Dhe rezultati mund të parazohet. 21 Vaznia, 24 Skënderbeu, topi për Vaznin. Duhet jetë kujdesme Vaznia në shërbim, sepse një gabim nga shërbimi e mbyll setin. Korçarët e këtë shërbim gabojnë. Gabojnë korçarët 22-24. Rivalitet, emocione, dramatitet në pallatin e sportit Çati Ndërvishi. Vaznia vetëm 2 pikë larg barazimit. Ka mbritur spektakli në pallatin e sportit të Shkodrës. Kopin loj, Vaznia ka mundi të pikën 23 kapër. Gabon Vaznia dhe Skënderbeu fiton setin e parë me rezultatin 22-25. Mbyllet seti i parë, mbyllet me shumë emocione. Thank you.
Përgatitë të filloj seti dytë i takimit Vaznia Skënderbeu, superndeshja për Superligën e voleybollit shqiptar java e dytë. Skuadra kampione e Shqipërisë Skënderbeu ka fituar setin e parë 22-25. Një rivalitet i madh në këtë set të parë, tashmë ka fituar i dyti dhe Vaznia nis më mirë. Shënon pikën e parë. Kujtojmë që me herët në këtë palat sporti u luajt ndeshja e voleybollit për meshkuj, ku Vaznia mundi Skënderbeun me rezultatin e pastër 3-0. E tashmë luhet dueli Vaznia Skënderbeu për femra. Seti i dytë 2-0 për Vaznin. Vazhdon topi të jetë në loj. Korçarët organizohen në këtë sulm. Bloku i Vaznis e ka prekur topin, por ka përfunduar jashtë vijave kufizuese. Ekipi i Korçarë Skënderbeu shënon pikën e parë në setin e dytë. 2-1 për Vaznin dhe 1-0 për Skënderbeun me sete. Shënuar Vaznia pikën e tretë. Pikën e tretë në setin e dytë. Kujtojmë që në skuadrën korçare bën pjesë dhe voleybollistja e talentuar shkodrane 15 vjeçarja Adma Mikopula, vajza e ish voleybollistit dhe ish trajnerit më i njohur të Vaznis, Adrian Mikopolo, e cila është rritur dhe formuar tek Vaznia e Shkodrës, por këtë sezon për mungesë së hapësirës në skuadrën e parë të Vaznis ka gjetur mikpritjen korçare që menjëherë skuadra kampione ka bërë pjesë të sajën. Adma Mikopula është në stol në këta momente, si pasuese e dytë, si pasuese e dytë e ekipit korçar, nërko që ekipi korçar kërëson me sete me rezultatin 1-0. Ka shkën sete në tretë është Vaznia që kërëson me pikë, 5-2. E ka filluar mjaft mirë skuadra Kuqe Blu, që luan në fakt në uniformat e reja në këtë ndeshje. Nuk luan në uniformat Kuqe Blu për t'i lënë mundësi ekipit korçarës në të Kuqe. Ka tjetër kolor të shtrisë të nëmë Vaznia 6-2. Ky set i tretë për Vaznin në rinë të Skënderbeu. Shënon edhe Skënderbeu pikën e tretë, 6-3 për Vaznin në këtë set të dytë. Topi për Vaznin, për ekipin korçar, më falni. Shërbim korçareve. Yeah.
të rje ka daluar një prekje dyshe që rezulton në faul për ekipin e Vaznis dhe pika e 4 për ekipin Korçar në shërbim Ilvan Naço numër 7 me veçërsi Vaznia zotron topin dhe se dërgoj përfiton dhe shëndon. Në lojë është edhe numri 8 Adma Mikopla, pasuesja e skuadrës korçare Shkodrania e talentuar se është lakuar gjatë kohët e fundit për legjizën e saj nga Vaznia tek Skënderbeu. Pika 7 për Vaznin dhe 5 e korçareve. Mikopla, përbinon në kolegët e saj, e Vaznia, që e duan fort, por të e topi. Mikopla, së tron topin, sakrificë e Mikopla, së mjaft një, për të nuk për zohet me suksese me pasi nga kolegët e saj, që lanë hapsirë. Adma Mikopla kapi një top në plan zhëmë shumë të vështirë me shumë sakrificë e futi në lojë. Pastaj Vaznia sulmojnë, gjeti një hapsirë në vijën e dytë dhe shënoj pikin e 8. Që nga përgjigjet e Skënderbeu. Pika 6 për korçarët, 8 me 6 për Vaznin. Vaznia. Jashtë për dujtë e Vaznis, topi për Skënderbeun. Hopi dhe pika 8 me 7 kërësën skuadra korçare, skuadra Shkodrane në këtë set të dytë që duket se ka më tepër rivalitet se sa a i pari kur ekipi korçare u shkëput, por vetë në fund ishte Vaznia që arriti të rivalizoj. Loja dhe Skënderbeu gjuan fort me numri 11 Juki dhe shërbista huaj Juki që shënon dhe barazon rezultatin e 8-8 duke e detyruar teknikun Pestik Lisha dhe marrë pushim ka një partë një shpër ekipin e Vaznis. Nuk e si gjysha, ka kërkuar pushim pas një barazimi 8-8 tashme e kemi skuadrën korçare me ekipin Lando Koja. Ekipi korçare ka fituar setin e parë me rezultatin 22-25. Tashme kemi barazim në shifra 8-8. Në shërbim është Paula Gjata për Skënderbeun. Kemi dy Paula në lojë, Paula Gjysha numri 2 Vaznis dhe Paula Gjata numri 1 i ekipit të Skënderbeu. Kalon për herë të parë me avantaj në këtë set skuadra korçare 8-9. Paula Gjata në shërbim për ekipin korçare. Për
Topi loj, me veshërsi skuadra korçare e rikthen në fushë, bloki korçareve, Balçiti, pastaj Lëvizja Ruse, Kuçi, Gjyshja që kaloi topin dhe korçare të shëtojnë fort, fort, shumë fort në numin 6 e skuadrës së tyre. Djesi e ka pasur të pa mundur Balçiti, ta zotore të top e ka prekur, në fakt e ka kapur, por nuk është binur topin, ka kaluar Erdhive të vizuse, Paula Gjata për Skënderbeun për sin Shërbim, disa pik rallazi nga Shërbimi për Gjaten, dhe Vaznia shënon, shënon mjaft mirë në këtë moment dhe kalon në avantaj 19. Da bon Mandisa Kuqi, nga voleybolistët me potente të skuadrës Kuqi Blu, në parë dhe ekipit tonë përfasues. Në rrinë të Vaznia, largohet Mandisa Kuqi, loja është Adma Erkoqi, dhe vën mundësi tekniku Lisha për të marë paksa qëtësi dhe forca Kuqit. Përqarët në këtë, nuk arrinë Vaznia ta shkutë në lojë. Nëndë me 12 për ekipin Korçar, kërëson, tekniku Kolja jetë një variant vëllëbërësës të pikë, që gabon. Shukërë me tekniku në Koja që është shumë i pak nashër nga shëbimi i vëllëbërësës të sajtë. Është me Paula Gjyshja për Vaznin me shëbim. Vërbërisht e re me shumë perspektiv. Në të drejt tekniku Besnik Lisha i ka besuar formacionin. Balçiti e ka pikon një mënyrë më të mirë. Ka për takimin për skuadrën korçare. Pika 11 për Vaznin. 11 me 12. Vazhdon rivaliteti në setin e dytë, përsi në shërbim Paula Gjyshja, shënon, drejt për drejt, Gjyshja, e mrekullueshme Paula Gjyshja me këtë shërbim të drejt për drejt, që shënon dhe barazon qifrat në 12 me 12, super ndeshje, në pallatin e sportit të Shkodrës, në mes Vaznis dhe Skënderbeut. Voleybolli për femra ka një rritje. Rritje të fundit dhe Vaznia kalon avantaj 13 me 12. Përsëri në shërbim. Voleybollistja e re me shumë perspektiv Paula Gjyshja, e cila po luan për krah voleybollistëve dhe të huaja me shumë dinjitet. Kodra që bashku me vëllëbërisën ruse kanë bërë një blok special. 14 Vaznia, 12 Skënderbeut. Përsëri Gjyshja në shërbim, shumë me shansë Paula Gjyshja në shërbimet e saj. Olkaral Korçarit arrin të shënojnë pikën e 13. 14 Vaznia, 13 Skënderbeu.
15 për vlasnin. 15 me 13, jemi në setin e dytë. Vlasnin avantajës të 2 pikve, dërko që së dërbeove është në avantajës të një seti, tek se ka fituar, tek se ka fituar të pare 22-25. Kuadra Misafire, në shto, gabon. Gabon, në Shkëndërbeu, 16 vaznia, 13. Shkëndërbeu, pushimi kërkuar, pushimi nga teknikë, tashmë është tekniku, Korçar Koja, që kërkon të pushim, duke konstatuar avantajin e vaznis. Në kramë tjetër është tekniku Lesti Grisha që po orienton skuadrën e tij, është shumë i kënaqur. Por duhet të jetë i kënaqur me këtë 7-2. Skuadra e tij po luan një të mirë. Kërështon me rezultatin 16-13. Takon Vlasnis e avancon në pikëzim 17-12. Hana, volejbolistja bieloruse me shërbim. Bocsiti te për mirë ka popin e pa, pastaj Kulmi, potent i Vlasnis për sëri me numër 10, që është të një kiti 18. Është Dajra që ka shënuar për skuadrën në Shkodranë, në rrim të shmet të skuadra për qarën e loj. Një pesë i skuadrës për qarën. Vem si një liku. Dhe një Vlasnis me shumë qërësi konkludon të top i drejt për drejt nga shërbimi pike Vlasnis. 19 Vlasnia, 13 Skënderbeu. Tjetër shërbimi Vlasnis. Bon Kodra. Diridona Kodra. Një për i motrëve Kodra, se për tjetra është arguar me studime jashtë Shqiprije. Dona Kalidora për skuadrën korçare në shërbim. Vlasnia kundër përgjigjet me këtë shëtim nga vija 2. Korçare të shënoj. Shënoj pikën e 14. Ushtë Elena Beco. Nga vërgjigjet për një ora të skuadrës të mërdojt në një afilësi. Ka shënuar pikën e rradhës për ekipin korçare, pikën e 15, Vlasnia në aksion me mbrojtësin bieloruse, por ka gabuar Vlasnia, topi është për skuadrën korçare, pika 16. Pushimi kërkuar tashmë nga tekniku i Vlasnis Besnik Lisha. Thank you.
atmosferă shumë festive të ndeshje, përkohë që me heret në të parë sporti u bëla faquan meshkut Vaznia Skënderbeu po ekipi Shkodran me teknikun Atan Kalaja në drejtim fitoi me rezultatin 3-0. Kujtojmë që më njëherë pas se voleybollit do tjetë super sfida e futbollit Vaznia Partizani vetëm pak metra larg i pallatit sportit në stadionin Loro Borici. Gabon Skënderbeu në vëllëvistën Lena Betsa ndinjohet të një të koja 20 Vaznia 16 Skënderbeu. Te për sakë të këtë set 21 me 16 afrohet se te për me fitorës e setit të dytë Vaznia. Qarët, ka për tëtën e parë, organizohet Vaznia, jashtë zakonisht mirë, e shërije skuadra Koçarësën me Beçën, që ka shënuar të blokën Paula Gjata dhe Elena Beçën, që kanë shënuar pikën e 17 për ekipin Koçarë. Elena Beço me topin në fitrim, ka diçka me gjyqtarin. Në shërbim Beço e Skënderbeu, Vaznia organizohet, shuton për shtri skuadra shkodrane, dhe shënon njëftë cilësia tje Dajra vëllëbërisja ruse e cila e kalon avantajin në pikin 22 për Vaznin 27-17 kota në shërbim për Vaznin. Vaznia Kobra duket se kanë fituar katër prekje të topit Shkodrane, topi për pikë për ekipin Korçar. Në shërbim Iva Naço për Skënderbeu, Vaznia në aksion. Nëmi 6 Edna Erkoçi, një shkotimi saj spektakular, tepër sërësor dhe jetë Vaznia pikën 23. Skuadra Shkodrane i afrohet jashtë mbase fitores së sotit. Por ka gabuar nëmi 5 metri saj Ljubo, Bjedrusja Ljubo jep mundësi të afrohet Skënderbeu. Paula Gjata në shërbim për Skënderbeu, po t'i parë në kapet një nga Vaznia. Korçarët në aksion. E ka shënuar për shi Edna Erkoçi. Edna Erkoçi e jashtë zakonshme me 2 pikë rravazit të Vaznisë, edhe një pikë ndanë Vaznia nga fitorja setit.
Edna Arkoçin e shërbim për skuadrën Sobane, shërbimi për pikën e fundit, kësë Vlaznia shënon e fiton këtë set. Sharet, shënon. Shënon me majt e ilët më të një për Sharet. E gjenë në befasim Vlaznia. 24-20. Duhet jetë e kujdesme se me një pikë mbyll të set. Vlaznia Vlaznia mjaft mirë, ka mundësi në këtë moment të ta mbyll. Janë korçare që riorganizohen. Dhe ka shënuar Vlaznia pikë 25 ndaj 20 të Sunderbell. Barazim në shifra 1-1. Për ekipin e Vlaznis 22-25 seti i parë për Skënderbeu, barazim në sete 1-1, super spektakël në pavatin e sportit të Skënderbeut. Tashme përgatitet startoi seti i tretë i kësaj ndeshje, barazim 1-1 Vlaznia Skënderbeu. Një super ndeshje që po luhet në pallatin e sportit Qazi Ndërvishi të Shkodrës. Me faza shumë interesante. Si në kampin shkodan dhe atë korçar. Tashme topi i parë në këtë set të tretë është për ekipin korçar. I cili e fillon në pik. E fillon me avantaj. Një me zero për korçaret. Shërbim në ekipit mysafir. Në përgjigjet Vlaznia. Koma topi është ndojë, Vlaznia kërkon pikën e barazimit dhe e gjenë. E gjenë pikën e barazimit Vlaznia.
një me një. Duket se këto dy skuadra do të jenë dhe rivalet dhe pretendentët për titullin kampion. Pa parashtuar natyrisht Tiranën, Partizanin, por më të vërtet më far po shikojmë në pavatin e sportit Qazim Dervishit të shkodrës dhe kika e dytë të vazhdim. Pra më far po shikojmë në pavatin e sportit të shkodrës të dyja skuadrës kanë cilësinë formacionet e tyre. Kampion nga Skënderbeu B, kitoj setën e parë, u kundërpërgjit Vazhdimia në setin e dytë, tashmë po luhet seti i tretë. Ka prekje sipas gjyqtarit të ndeshjes. Dhe kopi për Skënderbeun. Dhe të thotë barazim në shifra 2-2. Barazim në rësri. Që në përqare. Në përqare të gjithë në lojë. Dhe barazim në shumë. Kikën dhe tretë. Entuziazmin në të momente në kampin që blu të fëzëria e shkodanë e shumë entuziasti të në gërruar shkodanët gjyqtari i pari ndeshjes Ardit Nurja bën me shumë se topi është për tërfarët Nurja shoqërohet të ndeshjes gjyqtari të dytë është Konal si Gjoka. Bërë Vazhdimia, direkt nga Shudimi, ishte Sarabeci, që gaboj nga Shudimi, duke edhe në ishte skuadra kërçare, në falmi që gaboj nga Shudimi në në shtatë Irva Naco, që të në në shtatë i vërgjisë në Sarabeci, dhe në homolog, që gaboj në ishte Naco në Shëmërëbërët, dhe Vazhdimia shëllon pikën e 5 nga e 3 të Skënderbeut. Kodra. Në bënë Kodra. Dhe ridona Kodra Vazhdimisë dhe bënë popin drejt për drejt. Nga Shëbim, jashtë vjeve këfizuese. Paula Gjata në Shëbim për skuadrën përqare. Në mëndë Vazhdimia për sëri. Gjubov, Bjelorusia Gjubov. Që në njëherë teknikë e rrështë përkën në mërim. Në lojë është Sarabeci. Një në shtati Vazhdimisë. Në shërbim Sarabeci për Vazhdimisë. Në zohë që ndërbëu. Të është të nërë. Në gjështohë diferenca. 6-5 për Vazhdimin. Luki, në vështëa hua e zhëlluar në për Skënderbeu, një e majtë e saj nga Shërbimi. Gabojnë për qarët. Gabojnë për qarët, përfitonë Vazhdimia. 7-5 vërhecën e të 7-3.
duke vijuar në atmosferën e setit të dytë, që fitoi 25-20. Rikthehet pika tek Skënderbeu me Elena Beçon, numër 19, e cila shotoi bukur, fort, saktë në rrjet. Shërbim për Mikeshat nga Koça. Me këtë shërbim, me këtë blok, katë qëllëshor. Paula Gjysha në shërbim për Vazhdim, kujtojmë që në setën e më pashën ka qenë shumë me shansë, me sukses dhe kontribuese për skuadrën e saj në disa pikë rravazi. Të shikojmë dhe të dijoj me shërbime të saj të sakta. Dhe në të putejnë të sa njëra, njëra kushtë tjetëra. Shikoni, shikoni spektaklin. Ma të dyja skuadrat, Kobi vazhdon të jetë në loj. Është me të vërtet një rivalitet dhe luft e forë sportive që në sekundi zblokohet me piken e Skënderbeu, 8-7. Në themi për rrëth 2 minuta mund t'ke qëndruar apo me tepër topin në fush sa në njërën skuadrë të tjetra dhe në sekundi ekipi kërçarë që me piken e 7, 8-7. Shërbim të Dona Kavut Gara të tërçare që gabon gabon në Dona Skënderbeu në të përvazhdim 9-7 rezultati. Kana përvazhdim shërbim nësaj i vështirë për këtë kapur nga Korçave, Balqiti, Astaj Beci. Korçave kanë finuar me Ilva Nacion, pikën e 9-8 rezultati. Ora avanson dhe për afrojmë pak nga pak edhe startit të ndeshjes e futbolit që luhet vetëm pak metra lartë palatit të sportit që Skënderbeu në Loro Borisi Vaznia Partizani për javën e 7 të Abisnet Superiore. Ava të emocionit të shumë nga do tjenë në duelin në vendit parë, në vendit në 5 për vetëm gjithi dhe ndajnë nga njëra tjetra. Le të rikthehemi tek voleybolli, ku Vaznia që nën pikën e 10 dhe vazhdon të kryesoj në setin e 3, 10-9 për Vaznin, ku rezultati është i barabart të shifra 1-1 me sete. Topi dhe Vaznin, topi dhe pika 11-9, po shemi kërkuar nga trajneri i Skënderbeut Orlando Koja. Thank you.
90 pika. Ne kupton diferencën e 11-90. Paret me këtë aksion se përfitoj nga i tokë i papur jo mirë nga Ednaer Koçi dhe se nëhet pika 11 barazim me shifra 11-11 me shëbim për portaret Ilva Nacho me City se i Vaznia Kodra Vorbi për Korçaret Përsëri Kodra që është topi në loj Për Koçi Gjata Përsëri Gjata për së këmë lëbëron Vëzhinja në aksion Dhe në shëtimi falti Edna Eri Koçit I papër majtëshën Për kundërshtarin Gjutje e Erkoçit Gjutje fort E shkëllqyre Se kurzohet në pik 12-11 Për vazhdim e shëbim është Gjividona Kodra Gjata Gabon Bon, gjata për se drebon 13-11 për Vaznin Gjividona Kodra në shëbim Vaznina e veç me 2 pik diferenc Ishte gjata në Skender Bello që daloj një hapsir, një zbrasir Në zonës brazit për Vazdina, tjetër goj topin Dhe shënën pikin e 12 dhe vetë gjata në shëbim Gjyshja Balqiti Erkoçi Jarë zakonisht mirë Kodranja e në Erkoçi Në tërgohet një shotere Të e përëfëqishme ndërkohet që nuk të dalër një formacion në mandisa kucin Në të momente Nga vëllusit Me potente Të vazhdis shumë sak Dhe Prefaktuese një loj Dhe është të mërgohë që në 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 kësëri kërral Etna Kaludra Etna Kaludra Kështu është një emri Një numërit 4 të Skënderbeu që shënë e pikën e rrallës Skënderbeu kërkon barazimin Kërë është vetëm një pikër dhe e gjenë 14 me 14 barazot rezultati në Qazim Dervishi Këmë do kalen në avantaj Në rezultatin 14-15 dhe detoron trenerin e Vaznis Pesik Lisha të kërkoj pushim. Në këtë set
të tretë me avantaj me shifrat e 14 me 15. Vine și Jukti, pentru Brisa Hua e Korçareve. Pazdia în acțion, Gjyshja! E succesme! Paula Gjyshja! Vërbërisja e Vlaznisë, e cila barazoi shifrat e 15 me 15. Edna Elkoçi për Vlaznin, që fatë të si zaba. Në bënë kur, polon të mjaftë mirë dhe falu të mjaftë mirë në të ndeshje. Edna Elkoçi, 15-16 në avantajë, spada kërkarë, balëshi, ti nuk e kapë një kapë në bërë. 15-17 në avantajë skuadra korçare. Dhe barazon Vlaznia me dajrin. Kujdestja bjelorusë. Rusia ruse e Vlaznisë, ka dy bjelorusë dhe një ruse e Vlaznia në formacion. Korçaret, Elkoçi që ka topin e parë, pas staj korçaret e mbajnë me loj. Kështë një Vlaznia. Dhe të dyshe, si pas gjyqtarit kryesor të ndeshjes. Ardit Nuria, i cili shoqërohet nga Antim Fiti, Penalsi Gjoka, ndërkohë që në tavolinë gjyqtarisë janë edhe Julet Doniku dhe Damir Hebovia. Ekipi i mysafir nga Korça, se në pikën e 19, ndaj 16 e Vlaznisë, diçka nuk shkon në këto momente tek skuadra Kuqe Blu, ka lëshuar disa pikë të fundit. Kodra! Korçaret në të sulmë, Elkoçi. Këmë ndohë, këtë ndohë, o, 4 preke, dhe Vlaznia që në pikin rraves duke mushtuar diferencin. Në 4-10, Vlaznia 9-10, Skender Bëllë. Topi për Vlaznin. Hana. Sri Balqiti. Koçaret. Këtër pikë në radhës. Shkojnë shifën e 20 të një kokoja. Është jashtë zakonisht i karikuar. Për skuadrën e ti kërkon që mos i ikë avantajin nga duart. Skuadrë e shëti. Dhe sonon Vlaznia Hësri. 18-20. Për Vlaznia avantaj.
Erkoçi! Erkoçi ishte nënë në këtë shotir diagonal. E shkërqyër Edna Erkoçi. 19 Vaznia, 20 Skënderbeu. Emocionet sa vinë dhe shtohen. Në mos kur vinë pike të fundit. Ato bëhen edhe më dramatike. Barazim 20-20. Vaznia barazon 20-20. Këtë tërpushimi kërkuar nga trajneri i Skënderbeu, Orlando Foja. Shikoni planin e parë, ky që është një plan të parë, me famuin në dorë, është ish voleybolisti i njohur i Vllaznis, Irfan Donori. Ish brua të shmën me një personaj emblem, pasi shoqëron gjitha ngjarjet sportive me famuin e tij, kombëtar dhe të Vllaznis. Është Irfan Donori, pasi ka kondicion fat Vllaznis, që tashmë është një avantaj! Në avantaj 21-20! Në avantaj Vllaznia! Para Vllaznia dëgjohet brohoritja tifozërisë të Drame, që kërkon fitoren e këndeshje. Sërishtë në Vllaznia, 22-20. Këtë ishte fantastike për skuadën Shkodrane të afiton të këtë set. Dhe pastaj për të shkuar e qëtë në setën e 3, në setën e 4, të kam bëllë në ndeshën. Dhe një ndeshje, e skuadë shkorqare, e ngushton diferencën e rezultatit në 22-21. Se tërbeu në aksion, një shërbim. Erkoçi! Në gjabon Vllaznia, Barazim! Barazim 22-22. Se ndërdo në avantaj, nga bojnë voleybolistët Shkodrane, një gabim fatal që kërkon vëmendjen e trajnerit Besnik Lisa, i cili kërkon pushimin e rrallës dhe kërkon të qetësoj skuadrën e tij. Ishte në avantaj Vllaznia për disa momente. Pastaj sa diva është avantajë për Koçarët 22-23. Që dhe të kjo pike rraves mund tjetë për saktuse. Nëse parador Vllaznia atje gjithka është e hapur, por nëse Korçave të shënën pike 24, shanset shtohen në shumë për
e kipin mik. Ilva Naco, në shërbim për skuadrën korçare. Naco. E kalon topin. Vaznia. Barazon. Barazon Vaznia. Një spektakolare. 23-23 të shmërë gjithka hapë. Presioni është tek skuadra korçare. Vaznia është me qetë. Koda në shërbim. Dhe Vaznia është në pike 24. Shumë kanë fitore së setit 2. Shumë kanë fitore së setit 2 në Vaznia. E mbështetur nga tifozëria shkodrane. Lidona Kodra në shërbim për pikën e fundit të Vaznis. Edhe një pikë Vaznia fiton setin e dytë. Ravazi. Po seti i tretë këtu. Ja, ky është momenti. Korçarët e kapin topin, por gabon Vaznia, gabim fatal. Fatal ky gabim i Vaznis. Ishin gjitha mundësitë që setet e fitoi nga Vaznia. Barazim 24 me 24 tash për presioni kalon anën e Vaznis. Paula Gjata për Skënderbeun e Korçës në shërbim. Vosënon drejt për drejt nga shërbimi Hutim. Hutim i voleybolistëve Kuqe Blu. Kutiste fatale që Vaznia ta hunte kësët. Paula Gjata në shërbim për Vaznin. Për pikë për Skënderbeun, për pikën e fundit. Do qiti ka për topin. Dhe... Performon. Performon 24-26 kushtet për Skënderbeun. 1-2 për ekipin Korçare. Pra, kjo është voleybolli të nderuar. Të nderuar shikues. Ky është voleybolli, emocionet e voleybollit. Ishte me pranë Vaznia fitores të këtij seti. Por Skënderbeun barazoi dhe fitoi. Me 2 është rezultati në sete për ekipin Korçar. Një super sfidë. Super sfidë që po luhet në pallatin e sportit Gjazim Derbishi të Shkodrës në mes Vllaznisë, Xhentase dhe Skënderbeut të Shkodrës, kampion kombëtar në fuqi. Shikojmë një episod në treneri Kristi Grisha të qka komunikon për e safërmi me voleybolistin e re i Balçiti, duke që je pa to shkisillat, instruksionet të qenë më qetë e voleybolista me re në ratë të Vaznis ka dhe me siguri moral më të epëllë që më është vajet tashmë dhe jetë në koqit dhe të gjithë skuadrës e cila ka në uefë moral. Thank you.
përgatitet të filloj seti i 4, seti vendimtar, një fitore e Korçarëve, mbyllëndeshjen, një fitore Vaznis, e qon atë me set final. Emocione pa fund në pallatin e sportit Gjasim Dervishi, setin e parë fitoj ekipi i Korçarëve, 22-25, Vaznia kundër përgjigjet në setin e dytë, 25-20, Skënderbeu fiton për mes shumë rivalitetit, 24-26, setin e tretë, tashmë është seti i 4. Siti, vëtika e parë për Vaznia, fillon një afmir Vaznia. Voleybolistët kuqe blu, japi mundësi Skënderbeu të barazoj, 1-1 në këtë set të katërt. E dona të Ludra, gabon në shërbim, 2-1 për Vaznin. Dajra, vërgjistja e huaj skuadrën Kuqe Blu, kalon që binin, këna përgjizit Paula Gjata, për Skënderbeun që barazon shifrat në 2-2. Shumë emocione, shumë rivalitet, shumë dramatitet në këtë ndeshje. Në vërtet një vitrinë e voleybollit shqiptar. Topi për Skënderbeun, pik për të, 2-3. Skuadra Korçare në avantaj, 2-3 në shërbim Elena Beço. Beço, të gote suksesmi. Elena Beço i dëron Skënderbeut pikën e 4, ndaj 2 të Vaznis. Për ato që në ndjekim në vënes, jemi në setin e 4, të ndeshjes, kërëson Skënderbeu me sete 1-2. Seti parë fituar nga ekipi Korçar, i dyti nga Vaznia dhe i treti nga Skënderbeu. Të tashmë kërëson me setin e 4, 2-5. Pushimi kërkuar nga trajneri i Vaznis, Besnik Lisha, një ish voleybollist i Vaznis, së bashku me bashkëshorten e tij, cilët i kanë kontribuar për shumë vite me Balbona Çukun. Silti Balbona Çuku, Besnik Lisha, me pas emigruan në SBA dhe nga Amerika të shpiran rikëtyre për të kontribuar për voleybolin shqiptar, fillimisht të Skënderbeu, të kjo skuadrë që poluan të bërë Vaznis dhe tashmë ka marrë drejtimin e Vaznis. Vaznia shënon pikën e 3 dhe 5 Skënderbeu. Jemi drejt për drejt që nga ora 16 nga palati i sportit Gjasi Dervishi i Shkodrës dhe kemi kaluar mbi 2 orë e 30 minuta në transmitim.
menduam se do të ishte një ndeshje më e shkurtër në minutazh. Do ta dhe mundësi të shijojmë edhe ndeshjen e futbollit. Vazhdimia Partizani se vetëm pak metra luhet nga këtu. Në pallatin e sportit. Nga pallati i sportit Kazimir Rizhi në stadionin Lovro Borisi. Koci. Në bën gjyshja në këto momente. Në bën gjyshja dhe pika 7 për Skënderbeun. Në zhërbim korçarët. Katër me 7 për Skënderbeun me 84. Ljubov. Gjeverusha e Vlaznis. Nuk kuptohen njëra me tjetën vërbëjset e Skënderbeut. Vlaznia përfiton. Në në pikën e 5. Gjata i rikëthën pikën ekipit korçarë 8 të tiran dhe 5 të Skënderbeun. Paula Gjata për Skënderbeun në shërbim. Mirë Elena Betson. Ka zhenuar nga dhja 2. Pikën e 9 për Skënderbeun që duket disi me qep. Në këtë set të 4. Gjata. Skënderbeun nga shërbimi. Nuk. Janë të vëmendshme volejbolistët e Vlaznis. Në 10. Pika 10 Skënderbeun, ushtri Paula Gjata për Skënderbeun në shërbim. Nga bon përstri Vlaznia dhe përstri kërkon pushim trajneri i Vlaznis Beshtik Bisha ka të drejt se të skuadra nuk për bindet në këto momente. Ka një një ullje të ritmit pasaksi apatin fush dhe së rezultat 5-11 të Skënderbeun, për që Bisha shpreson që kjo shërbim t'i vlej për t'a rikyre skuadën e ti në ritmin e dur, ndërkohë në kampin tjetër trajneri Orlando Koja, djali i Mesit të madh të volejbollit shqiptar Ilija Koja, është më i qetë në këtë moment, ka kaluar dhe një emocione jo të paka në disa oscilacione që i pati skuadra, se shfaqi skuadra ti gjatë ndeshjes. Tashmë është një kryesim 5-11 për shtri Gjata në shërbim për Skënderbeun. Erkoçi i rikëm shërbimin Vlaznis. Edna Erkoçi shërbimi për Vlaznis. Këtër pike Vlaznis.
Koçi. 7-11 për Vlozni. Mjaft mirë Vlozni në dublaj, por vazhdon loja. Arrit të fillojë pika e 7. 7. Tet me 11 për ekipin Korçan. Korçarët në këtë shotim spektakular nga numri 6 i skuadrës së tyre pikërisht Kalades. Vërbista në ngjyrë që ishte pa përmajtë në këtë shqiptim. Këtë në dëmë jetë të Skenderbeu dhe Vlaznia. Ka dëmë topin. Që është pa probleme. Topin loj. Të kanë izdojtë Vlaznia. Ishte rrava është për Skenderbeu që... Balësitje jashtë zakonshme. Kapë të topë shumë të fortë. Erkoqi, ishte rrava Erkoqi të kapë shëtimin e vëllëbëjstëve Korçarë dhe mes fundi shënojnë Korçarë. Dorëzohet Vlaznia pas 3-4 bombardimeve mund themi kështu nga skuadra Korçare. Kërëzuar me sukses. Në zëndoja, kështri shotimi i bëllëbëristeve Korçare, por Vlaznia një organizohet. Tjetër sulit i Korçare. Duke që Skënderbeu është me i mobilizuar në këtë set. Kështri dhe zohet Vlaznia. Gjysja në fushën Sara Malaj për Vlaznin Balqiti është i Vlaznia dhe kështëri Skënderbeu. Skënderbeu ka darë në lojën e ti në lojën e zakonshme që i ka dhënë suksesin vitin e kaluar dhe tashmë është me autoritar paktën dhe në këto momente skuadra Korçare në këtë set të katërt ka korrigjuar gjithçka. Shikoni se si e ka topin. Po kanë gabuar janë është arbitri i ndeshjes. Në shtarë i kërësorë që i jetë të pikë të skuadrën e Vlaznisë, arditë Nuria. Në nëndë me 15 për ekipin e Skënderbeu. Sara Malaj, Gabon. Gabon Malaj dhe në njerë traneri Lisha e Zëvënson duke aktivizuar Balqitin, Laura Balqitin në lojë. Një dytje të fort dhe shumë të suksesme në dajra në një vjetë të saj në rëvistë të huaj që jetë vratit të ikë në vjetë në 16
për vaznim. Dhe një tjetër blok i përqishëm i vaznis i pikën 11 mushtohet rezultatën 11-16 në rrim të kësë nërdo. Atëherë kur menduat se Skënderbeu po avancon në ritmet e shpejta në këtë set, Vaznia zgjohet. Ja shikoni sa mirë Vaznia është organizuar në këtë moment e kërkon të përfitojë që të shkurtojë diferencën. E ka kaluar të shokun psikologjik. Pau, Morjek, Kenasi Gjoka, ka daluar. Një fau Morjek dhe topi për Skënderbeu, pika 17 dhe 11 të Skënderbeu. Përse në rrim të Skënderbeu. Në loj, Emanuela Rama, direkt në shërbim në shërbim, Emanuela Rama. Në gjohë të shkërshirë, atje, e në vërisja rrëse, e vaznis, që shënon në të pikë të 12 të skuadrën Shkodrane, jemi në setin e 4, 12 me 7.000 për Skënderbeu, ndërkohë Skënderbeu kërëson në setë 1-2. Duhet setë i 4. Një setë dëndimtar këj për fatin e takimit. Nëse fiton Skënderbeu, mbyllet takimi 3-1. Nëse fiton Vaznia, shkon në shtesë. Por është në të momente Elena Beço e Skënderbeu që shënon pikën e 18 për Skënderbeu. Dhe Elena Beço në shërbim për skuadrën korçare. Gabon Vaznia bie për sri ritmi i saj. Skënderbeu përfiton nga autoriteti, nga përvoja e vërbëjësëve të saj për të shenë me komanduës në të setë dhe e që përstri, Gabon. Gabon duke humur të shërbim në rrim të Vaznia. Me loj është Miloti, është Klea Miloti, një vërbëjësë e re ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zëvënëson Beridona Kodrën, Klea Miloti direkt në shërbim për Vaznin. Miloti, në pak i shari parë, i suksesën duket, i shërbim për Shenon, Shenon Skënderbeu, pikën 20-13 të Vaznis. E lagon në fusha Milotin, trajneri Besik Lisha. Takimi Gabon Skodrane të Gjusar Amale që blokohet në rjet. Saramale lëgohet gjyshja në fush. 13-21 për ekipin korçar që po i drejtohet fitores se setit dhe të gjithë ndeshjes. Këtër pikë për skuadrën korçare që shkon në kuotin 22 pikëve dhe duke se tashmë është e vështirë për Vaznin,
Kuadra Koçare po nisi feston duket në fush. Po të presim se voleybolli ka jo pak të papritura. Ka treguar edhe herë të tjera. Ja gabon. Gabon në këtë moment nga shërbimi i Skënderbeu, pika e rradhës për Vaznin e 14-ta. Në tabelën elektronike për ballë 22 të ekipit Korçar. Në shërbim Sara Beci për Vlaznin. Shërbim në skuadrës Korçar me sukses. 23 Skënderbeu 14 Vlaznin dhe duket se Skënderbeu është shumë pranë fitores. Në një ndeshje jashtëzakonisht të dy luftuar, sidomos tre setet e para. Paula Gjata në shërbim për Skënderbeu për pikën e parafundit të skuadrës së saj. Kanë shënuar vëllëbëllistët e Vlaznin se kërkojnë gjesë Erkoçit, tekniku të kojës, se topi ka shkuar atje. Nuk e goditur atje, por një top loje. Edna Erkoçi për skuadrën Skodane në shërbim. Dhe shënohet pika 24. Tashmë mund të themi se ka marrë rrugë seti. Vetëm një mrekulli e mban Vlaznin në lojë. Për pikën e fundit, skuadra Korçare me shërbim, entuziazmi në kampin e saj është prezent, të shikojmë Vlaznin që gabon. Gabon dhe mbyllet gjithçka 15-25 për skuadrën Korçare. Fiton kështu Skënderbeu me rezultatin 1-3. Fitore e merituar mund themi e skuadrës Korçare, e cila e fitoi mirë takimin e sotëm, fitoi setin e parë 22-25. Vlaznia fitoi të dytën 25-20, pastaj seti i tretë një dramatitet i vërtet. 24-26 me pikët shtesë fiton ekipi Korçar dhe së fundi seti 4 dominues tërësisht për ekipin kampion të Skënderbeut të Korçës 15-25 dhe fitore e të gjithë ndeshjes me rezultatin 1-3 ekipi Korçar 2 javë, 2 fitore dhe përstar me pikë të plota ndërkohë që Vlaznia pasumjes me Partizanin e këtë qytetë 3-1, ku mbet me dyta cifra, 1-3 edhe në qasjen dërvishi, në fushën e saj dhe Skënderbeu. Ku të ndëruar shikues, e mbyllim transmitimin tonë të drejt për drejt nga pavati i sportit qasjen dërvishi i Shkodrës, nga unë Gaspër Marku në rolin e komentatorit të saj ndeshje, përshëndetja fundit dhe një minjoj për ato që nga kanë djekur të këtë drejt dhe shpesojmë t'i kimi dhenë i këmi përtev edhe emocionet e kësaj ndeshje që me të vërtet ishë shumë emocionuese. Shpresojmë që në të tjera evinimente sportive të jemi së bashku. Dhe atë jemi rupashku.